Në këtë shtëpi që gjendet në Prishtinë, jetojnë 4 nëna. 3 nga to janë pabashkëshort. Emine Halili ka 3 fëmijë, një djalë të martuar I cili vuan nga dëmtime fizike, nusën me djalë dhe 2 vajza të cilat kanë nga një fëmijë. Kjo familje jeton në skamje dhe me vuajtje të sëmundjeve që kanë. Kom gjak dardet mushknive, kom nevoj për gjak, po spitali, po vanon, po duhet privatu, në privat nuk kom, që qaj buk hongra, se spota qka. Të mija po më thëjnë mom, që shkina me prit bitineri, kum njës me kajt, kum thënë mom, më shtripri se s'kam. Në pashurësin ma kanë vra, në gjatë lufte, shqiptarë ku janë, ku shumë liman, Allah I një maft, edhe qaj që shumë liman, Allah I një maft. E zonja e shtëpis, humbi vetë dijen gjatë kohës që ne ishim prezent. Ata jetojnë në një shtëpi që nuk është pronë e tyre, ndërsa Eminja thot se tani nuk marrin as asistencë sociale. E këmë shti Angelin, djalin e qikës, I këmë thënë hajtë nën shkote dira gjevatit, sa e ka një qenë, e këta shpijat e rejat majancit, qesin pite, qështë dhe në qëka të jetë, se e ka një qenë. Unë I thëmë me Angelit, hajtë nën ashtë këkqyre barët, ashtë kesja, të dira gjevatit, bere. Po që dhe në lëkum, në pite, unë për janë zaj, edhe që ato ja dhe të një vetë mi. Kjo është pja me gjupit, ma ka ndërprej socialin, djarin e kom pa punë, djarin e kom prej shkive, mo shosh, ajo është, unë e komën e kom, që ju dëni për ju ka zhe komën, ata nuk vijen shtirë, unë I kom pa 70 kila, për 70 kila, jem rratë 37 kila ta që I kom bo. Shtu gjak, shumë kom gjak derë dhe për mushknive. Unë e kërka nuk kom kamar përveç zoti qeter s'ka kërkus të vjenë në përkitë ndërë. As kom midh, as sen, je I lirë si shpitonde, këqyr veç a kam. Njëra nga dy vajzat e Eminës ka thyer këmbën. Përveç pa mundësis për të përkujdesur për fëmijën, ajo nuk ka as të holla për shpenzime që kërkon trajtimi mjekësor. Unë e para mbemet 14, jem shkut me marë vajzën, jem rëzu, kom thuj kamen, kom nej dimi 24 din spital, jem bo operacion, me kom pa shumë kesh kamen, I kam me shqipke dhe me shtrofa këto, ta është ditë tonë dhe në petë një operim kam e bo. Që I kam I ka 7 vjetë, a e shkojnë ma shumë mund të shkolla, vesh një krifle që janë shkolla, që e shkolla, që e mësën shkolla qikës. Në gjese nuk e mujtë, s'ka kush I jepë me ongër më në gjese. Të lënë pasdore nga shteti, shpresa e tyre e vetme është ndë një ndihm eventuale nga njerëzit e vullnetit të mirë, që sa do pak të uletësojnë dhimbjet dhe të sigurojnë bukën e gojës.